Një ministër shqiptar përfshihet në një skandal mashtrimi me bono amerikane të thesarit të falsifikuara me vlerë 20 miliard dollar. 40 obligacione nga 500 milion dollar secili, të destinuara për një mashtrim të madh bankar, u zbuluan gjatë një kontrolli rutinë nga policia italiane. Lajmin e publikuan mediat vendase, sipas të cilave sekuestrimi ndodhi në një autogrill në një autostradë në afërsi të provincës së Fermos në rajonin Marke, nga një grup karabinierësh të veshur si civil. Observatorio Italiano, e njohur si Gazeta Inteligjencës Ekonomike, shkruan se një ndër ministrat e kabinetit Berisha, emri të cilit nuk bëhet i ditur, është përfshirë në skandalin financiar. Janë sekuestruar bonot e përbëra nga 40 obligacione të lëshuara në vitin 1930 nga Federal Reserve, secila me vlerë 500 milion dollar. Kolateralet janë rezultati një teknike të shkëlqyer dhe të detajuar falsifikimi, tha një zëdhënës i grupit të hetuesve. Ai theksoi se bazuar në hetimet e para, bonot vijnë nga një ministër shqiptar që i ka marrë ato nga një ndërmjetës nga Kina. Karabinierët ndaluan 6 persona që u dërguan në komisariat për t'u marrë në pyetje. 6 arrestuarit mbërritën me 3 automjete në vendin e takimit, me shpresën se nuk ndodheshin në vëzhgim nga forcat e rendit, por menjëherë ndërhyjn karabinierët që kontrolluan personat dhe automjetet. Të ndaluarit e moshës 40 deri në 50 vjeç nuk dhan justifikime për zotërimin e bonove. Mes tyre janë 2 qytetarë të Fermos dhe një person tjetër i implikuar, i njohur si biznesmen në Monte Giorgio. Bonot 20 miliard dollar që ishin destinuar për një mashtrim të madh ndaj disa bankave në Itali, dhe rasti në fjalë risjell në dritë ekzistencën e një trafiku ilegal kolateralesh me karakteristika të njohura tashmë për ekspertët e fushës. Një hetim i thelluar i organizatës jo fitimprurse Et Leboro kishte sinjalizuar që më parë ekzistencën e praktikave të tilla financiare të destinuara për krijimin e parave fiktive pranë bankave dhe instituteve të kredive.